se me antarën e kryesisë e sindikate seminatorve në treqë pra zotin ka një Osmani. Zotë Osmani, mi se erdhe. Mi se gjitha, faleminderit për ftesën. Duke par pak a shumë pra atë çfarë ka ndodhur gjatë tyre ditëve shëndetën e minatorëve, pikrisht duat ju pyes për këtë fillimisht, sini ju dhe si janë të tjerët me shëndet minatorët që po grevojnë në thellësi ose në horizontin e 10-800 metra thellësi. Se që vendime mai fështiri për me marë një grevë ose një vendim është greva në minjerë. Të mund minatorët me ndojnë mirë, edhe durojnë shumë, edhe vëllon vrejti, pra ashtë, vrejti. E fundit, po, greva në minjerë. Opcioni i fundit është hyrja në minjerë. Atë minatorët e kanë qasë i vendimit që i kurtin minjerë pa realizu kërkesat të ty në mropa nuk thejet. Mirë po qau ma e keqja që e shëndeti ty në rrezikohet. Unë qysh ditën e parë edhe para medjave, kom thonë, kur i lëshu minatorët minjerë, i lëshu edhe na si kryesi sindikat, edhe kom bo apel edhe të bordi, edhe të qeveria, edhe njerës të pushtetit, kush ka mundësi sa ma shpejt me intervenu që mës me rreziku jetën e minatorëve. Aty çdo ditë bëhet më keq. Domthon se tash kësohet shëndeti i punëtorëve. Tash veç dje, unë që i komo shënime djen promenora 12, janë 253 minatorë që kanë lyp ndihë mjekësore. 253 kanë lyp ndihë mjekësore. 22 prej tyne kanë përfundu në spital ose në emergjent Mitrovic që i kanë qumë me ndihme në shpejt. Sot si mas informatave, se sot unë e kom qenë edhe në për televizionin e për kom qenë me punë, dikon 17 kanë lyp ndihme, veç dhe ma unë, gjdo minatur... Veç sot 17? Veç sot 17. Tash, gjdo dit ma tepër që rrinë gjdo orë, aty kështësuhet gjendja. Aty është gjendja është e të merushme. Unë pëthëm që unë që 42 vjetë punoj, jëmë konë edhe pjesë marës i grevës 89, ku më përjetu gjithka veç, sen me fështirë se mi pashu këtu, ka dalin talivanusën për minjere, edhe me, ka i qesin me lese e me ndim shpejt, edhe mos me intervenu kërkosh, edhe më bordi nuk di pse, për hirtë moralit edhe është arsyshme, mirë po me dalë punëtorët, alivanusën, për minjere, ka 3-4 ditje, e hajë drejtor me honë, jem drejtor i trepë, që sënë nuk di qka po me ndonë, asna nuk jem të kuptu. Aty asna si jem të kuptu. Mirë po këtë, unë po thëmë apet e bëjt apel edhe qeveris, edhe bordit, edhe kush ka mundësi, një minut e sa ma shpejt, që është e mundshme, me intervenu edhe minatorët me qitë për minjere. Por si shpjegohet kjo pra, po thëni që është dita 7 sot i bie, sepse të hanën keni nisë, sot është dita 7, edhe s'ka reagime, s'ka vizita, as të bordit, as të menaxhmentit, as të qeverisë, të ministrisë. Na i kem pos një dy takime njerë me bordin, edhe një dy takime i kena pos me drejtorin ndërmarje publike edhe deputet të Kosovës, që janë partisë në pushtet. Mirë po neve na kan lyp një loj, na lyp ku, për shemëll për më realizu. Mirë po ku a nuk premëtën se minatorit janë minjerë. Na edhe vetë kena thonë qëfë se me kënkon minatorit si përfoqe, ku këshu nështë minatorit këshin dhonë ku, po kur janë minatorit minjerë, aty nuk mundu me pritë ku, se nuk pret kua, se shëndeti i tyne është në rrezik. Dhe më unë, dikun 50 metra katërur, janë 200 veta. Ko lakështitarit, s'ka ku mullë, s'ka ku më pëshu, s'ka ku me fjetë, dhe më unë, janë kushtet, kështu të merë kushtet, veç aj që i she me sy, janë kushtet. Mirë po qau me keqja që nështë ta ma mirë ka qenë edhe bordi edhe dikush marë, po që është qëfar gjendje janë. Mësë mi të regu në asë, mësë mi të regu minatorët, asë medjat, po marë një po vetë. Mësë shpjegohet mësarë dhe atyre? Po në asë di, s'pë më në kuptojmë. S'pë më në kuptojmë, në asë di. Unë s'di pëse, s'pë më në kuptojmë asë në pëse. Bilet pak të në më ardhë me thonë që po të ndrejqi, që të punë, ose s'po të ndrejqi, ose kemi realizu, ose s'kemi realizu, i mardhë vesh me ju po moralisht edhe për shkak të qëndetit, ose me bunaj luti, ose një diçka, me ju po s'ka qenë kërkush. Nga qeveria ka pasë reagime, pra ministria, por edhe nga levizja vetë vendosje. Pak a shumë i shojnë si kërkesa teme të parësyshme, që i kaminatorët, ose të panevojshme. Çao, Mekki. Sot ta zëm ka thënë, shefja e grupit parlamentar.